Vyte me nejt që kem, po nejse. Jo, mam, po shkoj se kërkush s'e din ku jam. Ka me marrë malli shpejt për ty. Ka ta njerë, tratomi pi qëtyne tollovive, se fundi fundit kjo nusja e shpis, kjo duhet me nejt me neve. Qysh të dosh me konë, po... Faleminderit shumë daj. Nonë, më fal nëse të kom mërzit. Vigara më zbon, bija jam. Ktheu qështu te. Hajde, hajde motër rrimë mrena, se ftoft u bo. E ti, ditën e mirë e bofsh. Edhe mos i harro fjalët e dajës. Ta garantoj që nuk i harroj, po për ma shumë nuk muj me të premtu kurgjo. Besoji Leos, se të don shumë. S'të më ma. Pse nuk po rrin? Pse po largohesh prej meje? Jo, jo, prej teje s'po largohna. E prej kujna? Prej gjithçkafit. Shumë kam nevojë veç vetë me nejt. One, po të përcjelli, se po du me nejt me ty sa ma ka. A munesh me ecë se unë s'po du me kerr. O, të dek me ko për ty e nazar. O, dajok! O, dajok! Më fal që ju ndërpreva, po në lajme po thojnë, rreth rastit darsmës, ka zhvillime të reja. E çfarë zhvillime është daj? Ma shumë kurgjo njëherë. Ktheu. Jo, në po ecë. O daja, këqyre e tani thirrëm në telefon. O, shok jam ma i forti, qysh je? Qefës. Ti ku je? Që në qytet vallaj qëtu? Pse s'u nale ti me pi nga një auto, ta? O fis, çfarë ka me bënë çka më? Hec, hec, shko në shtëpi mos dil do ditë. Jo, more, çka me bo në shtëpi? Ane, veç ta dish që je tu rreziku shumë. S'po ma nin më, ti apo do këna mirë në më mshef në paskuta. Plus e kam avokatin ma të mirë në qytet. Okej, fis, okej. Veç doshta me ta një zonë. Ashtu kështu të i vogël si e me mësuar, po... Prapë veç deshta me thonë kujdes. Okej, shok jam, faleminderit shumë. Dëgjohemi. Policia! Policia! Je ashtu! Ua, mos më shtrëngoni durt. Lek. Para dy jave kërkush s'e ka dit që po pështojna. Sot qe ku jem. Nejse, jo bash qysh po kam qef, amo mirë është. Kishe mujtë me konë edhe ma keq, po falenderoj nënës tame dhe dajës tame. Kush o ky numër, mërë? Lejmëro, mërë. A e nive dajën çka tha në spital. Alo? Po, unë jam. Kush jeni ju? I spitalit. Po, po. Urdhno, urdhno. Zotni Leo, ne jemi prej spitalit. Po, po. Qysh e ndini veten tash? Po mirë, mirë. E Valza? Po mirë është, mirë edhe Valza. E, super. Pra kështu, nesër merre zonjën Valzën dhe dilni pini kafe në qytet. Dhe hajdeni deri në spital. Po pse? Po, duhet mi nënshkru do letra. Çfarë letra se unë bashkë me Valzën qetu jam? Letrat e abortit të Valzës. Qy, qy, qysh? Po duhet mi nënshkru që ka abortu vajza. Zotni, a po më dëgjoni, zotni, allo? Çka është more burrë kjo? Kush po bëhet po? Zemër. Kjo është humbja ma e madhe për neve. Ama qështu të shujtë s'mujna me kalu. Kurgjo nuk u kon n'dorë tonë. Na të dytë jemi kon pa vetëdije. Nuk ban me e fajsu veten. Le ty. Po pse mu nuk më kanë falë Unë jam çu ma herët. Pse e kanë majtë msheft prej meje. Po pra zemër, po... As familjet nuk kanë faj. S'kanë ditë qysh me u sjellë. Unë po muj me marrë me mend çfarë gjendje janë konë edhe ata. Ma ninke zemra që dishka o ka mungan. Po për qëto kurrë s'më ka shku menja. Krejtve mundesh me ja marrë inatin. S'o problem. Amo, mu s'e di a ki arsye. Që tash krejtve ja kom marrë inatin. Po ma shumë ti vetës tam. Jam tu e ni veten, sikur me na pas dek një thmi i rritun. Edhe unë mos me mujtë me marrë pjesë në varrim tij. A ka sen ma të ranë për një prind që mos me mujtë me ia gju një grosh dhe fëmisë vet. Hajde ecim se s'po muj me nejtë ma shumë qëtu. A mujte me fol bile me to? A u bind që nuk je vrasëse? Për vrasë nuk është të mani mo. Unë e di veten kush jam. Edhe me fol mezi foli. Hala s'ish mirë. Masnej erdh edhe ajo, edhe e prishi punën krejt. Çika jeme, nuk po du me ta mërzit zemrën. Po Leo nuk të ka dashtë qysh e meriton ti. Kjo u pa me kohë. Hajde pije kafen me mamin ma mirë. S'e di, mam. Nashta mirë e ki. Edhe pse unë atje nuk shkova për dashni. Ja lash një porosi edhe besoj që e ka kuptu zemrën tem. Po pse bre shkove me lëndu veten, mam? Pse? Me qetësu veten, mam. Me ditë qysh është. Kom kalu një periudhë shumë t'ranë në burg. Edhe për natë e kom pa n'andërr. Qajo më ka shkatru ma s'shumti. Harroje burgun, mam. Ajo kohë mo nuk kthehet. Shyqyr edhe ajo është mirë, e tash ti duhesh m'u marrë me veten. S'po muj, mam. S'po muj m'i harru tëna ato kujtime që i kena bashkë. Plus që kur po më kujtohen tëna ato premtime që ja kena bo njani tjetrit, zemra po më dhem. E di, se zemra prej dashnisë ma s'shumti lëndohet. Po këtë vujtje ktheje në forcë edhe dashni për veti. Se nuk bën me vujt për dikon kaq shumë. Se veç e lëndon veten, edhe kurgjo nuk fiton. Mam, ty të kom gjithçka, po besom që nuk pe kom leht. E di, mam, e di. Edhe diçka tjetër, po m'unon shumë. Me Leon kena pas shumë plane të mdhaja. Masnej ai u lidh me vajzën. E kur u lidh me to, më tha që veç për me i rregullu do gjana. Masnej unë ju hakmora dhe e bona një lidhje komplet tjetër që sa nuk mu ka dosht. Edhe që sot, jam tu e vujt për pa lidhje. Kur njeriu met në kryq të rrugës edhe gabon. Ama ai gabim e ka çmimin e vet. Veç po të lutem, mam, që qatij gabimit, mos ja rrit ti çmimin. Ça je tu menu? Dritë. Ashtu m'u duk që kurgjo s'po na shkon qysh po kena qef. E ti tash e gjete me menu pse e kena gjendjen qështu a? Vallahi jo që tash po për dit. Bile n'dash me dit, bije që na me qëto menime. Dash me dit, që tash jam tu bo marak, ato kur del në qytet, djali jonë, qysh ka m'u gjindë, ka ka me ja mujtë. Na e dim që ai hiç nuk është i rahatshëm. Na duhet me ju falenderu Zotit që ai pshtoi, e që tash ka dal dale e merr veten. E mashallah, besa dhe nusën e ka si drita. Nusën po bre, amo... N'dash me ditë, unë shumë pi tutna qësaj martese. Pse? Allah ile mos u bën edhe ti si nona e vajzës. E bash që të jem tu e bajt gajlen e vonë, se ajo neve nuk na don, ti e din. Po për neve apet nuk o gajle. Amo, ajo ka me bo çmos, veç mos m'i lanë ata dy bashkë, me këqyrë me nda. Po në bofshin budallat a për një me me ngu, mirë ja u boft. Që mirë ja u boft? Që ti vetën që ka të folë, po s'o kjo fjalë që folet, oj gru. Unë pe di ku po të dhem ty. Po ajo kurrë s'mundet me ju hi ndërmjet. Ata dy kanë kalu shumë ditë rana. Je moj grua. Thojnë dita mirë shihet me sabah. E këta bash në qatë sabah s'kanë pa diell. O, le për vete se kam unë. Pa për moj gru. Edhe kësaj shpije ju ka nalë rrezja. As zojt e malit mos po vinë në bërtonë. O Hasan, leve zojt le të fluturojnë ka të dojnë Allah Po pse a ti ke menu që i leo të rrinë qëtu, a? Kom pas qef bre Dritë, që djali jonë me pas shumë fëmi. Edhe me lëshu me nga nëpër oborr, me lujt, me u rrxu, me kesh, me kajt. Amo, qysh po shoh, jo. O, Hasan, po ai s'është si ti, bre. Ti ki pas do... Do tradita, besa do kanune. E thëshe jo s'dol pi katunit. Jo anej, jo knej. Ama Leo s'o si na. Ai s'ti vet këto sene hiç bile. O, e di, oj Dritë, e di. Bash që kjo po më dhem edhe mu. O, ato veç le ta ndreqin jetën e vet, e le të rrinë ku të dojnë. Nuk e di qysh është e mujshme që sa kohë kurgjo hiç mos me lajmëru. A ka logjikë kjo farë pune? Një telefonatë edhe kurgjo hiç. Ndoshta e kam bo prej dhimtës, bre. S'jam të ku... S'po kuptoj kurgjo hiç, ason. Nuk është punë dhimte, o Leo. Këto është në pyetje fëmija jonë. Po nuk e di kush e ka vendos, a qysh a. Edhe kurrë s'e besoj që nuk e kanë ditë, veç që nuk kanë dashtë me na kallzu. E sidomos, sidomos mami jem. Po thua. Po tham de se prej se jam lshu prej spitalit, ajo asnjë llaf nuk e ka bo rreth shtatzanisë me mu. Unë s'di ça tham këtë. Jo e di une, se mami jem i ka sanet e preme, edhe gjithçka e do nën kontroll. Zemër, a din çka? A po shkojmë bashkë te spitali edhe e marrim vesh krejt gjithçka. A thu na kallzojnë? Kush na kallzojnë? Po s'kanë qare o shpirt, se i kalli. Njanën anë po tham mos po gabojna. Anën tjetër nuk po muj me nejt rahat pa e ditë procedurën se qysh ka shku. Po bre zemra jeme, po prej qëtyshit na dy s'mujna me ditë qysh ka shku procedura atje. Inshallah veç s'ka naj sekret që s'kisha dash me ditë për tanë jetën. Ngom zemër, le t'jetë çka t'jetë. Na dy duhet me ditë. Po e thirri dikon n'telefon, vjen na merr edhe shkojmë e marrim vesh krejt. Hajde. Alo, doktor? Domethonë, ma në fund i lajmrut. Jo, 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 në rregull është. Kjo është e pritshme. Do lidhje s'i përkrah as Zoti. Po, po. Jo, mos u brengos për vajzën. Se edhe ajo duhet me ditë se jeta nuk është sikur në filma. Prej dashnisë nuk rrnohet. Okej. Qetash po vi. Ditën e mirë, shihemi. Lidhjes gabume nuk duhet me i dhonë krah asnjëherë. E moj dritë, moj dritë. E të po Allah hile çfarë budall. Ha? Veç sa jam lshu prej spitalit, e ndalë mu tarahen. Thu ti që pare çka janë tu bo. Jo, bre Hasan, valla s'ka dalë me shëtit. Djali u çu e shkoi e përcjelli nusën deri te nana vet. Qysh bre me hecë në kamë deri atje? Ha? Li djali. Po ajo nuse do të m'ja ditë më hallin vetit? O valla me nuse. Boll problem ka me konë kur ta merr vesh punën e shtatzanisë. Kqyre ti gru. Nuk duhet me dalë tefteri për atë punë. Dhimt, po. Ama tu e bo men be gru qysh u konë situata, duhet me majtë veten. M'u mërzit, po, ama jo përtej bilahit. O, qashtu është. Ama apet s'munesh me jau pru lehtë. Jo lehtë, jo. Qysh lehtë? Ai që thot lehtë, atij nuk mundet me i punu radaka bash mirë. Lajmet thonë se e paskën burgos një djalë për rastin e darsmës. Qysh një djalë? Se, s'e di qysh motër, po qashtu thanë. Domethonë, ju paska gjetë ndihmësi erës, ha? O bre, e kam ditë prej fillimit që ajo vetë këtë punë s'e ka kry. E, ngone mirë Fadilin ju, në këto punë e gjykatës nuk o mirë m'u përzi. S'po përzimi me kjo. Ma mirë është ashtu. Ma mirë nashta po. Ama unë bash po du me ditë. Çfarë borxhi i patëm na atij, bre? A? Çfarë borxhi o Hasan, mos baj hajgare. Po ti thuj ishalla Zoti qafën jau then. Edhe unë valla po lutna, inshallah kam ymër me prit e del. E qatëherë kam ju thy qafa për një me. Po qysh jo be Hasan, na tri jena, kena me prit e që kemo çudit. E pra, Hiqmeti qështu e ka. E nxen leprin me kerr të kualve. Hiç nuk ngutet. Paske dalë në qytet, a? Pse nuk ban me dalë, a? Bon, qysh jo? Veç njerëz si ti sidomos tu e dit çka ke kalu, nuk bon me dalë bashkë me neve. Po, në mrena jam konë. Tash mezi po pres me dalë edhe me ecë e lirë. As unë s'mujta me nejtë parë me ta pru një lajm. Edhe pse duhet me pas në letër, po kanjëherë bon edhe qështu personalisht. Çfarë lajme bre tash avokat, se qëto shpirti më ka ardhë. Si hovi lajm super i mirë. Krejt hetimet janë ndërpre edhe je e lirë nga çdo akuzë. Ma në fund e lirë, a? Po, e fitum. Për ty a kanë luftë, a për mu veç një betejë. E mirë bre avokat, po krejt qatë kohë që kom nejt unë në burg, e degradume komplet prej shoqnisë, plus emrin e njëllosën total. Me qato pasoja kush merret tash? Këtu ki drejt, po njëherë qetësohu, pusho. Tani e shohim çka mujna me bo. Qa me kqyr avokat? Ligjin. Qatë ligj që më boni vrasje mrena natës, a? Qatë ligj me kqyr? Ki drejt me të pike prejse, po të paktën e din që nuk je fajtore. Se s'jam fajtore unë e kom ditë prej ditës parë. Ama që ky rast mu më ka lon me pasoja shumë të mdhaja. Edhe shaj për tan jetën. Besoj që koha ka me shëru atë plagë. Koha. Sidoqoftë, nëse ke nevojë për ndihmën teme najherë, mos hezito me më thirrë. Faleminderit. Ama për momentin po munona me ia dalë vetë. Kalo mirë. Kalo mirë. Kqyr hoxha. Tash tu kujtu me më thirr, masi t'ra djali në burg. Ku ke dej tash? Halo, hoxhë. O, një që që kom. Fol ma shpejt çka ki me thonë se jam me një takim zyrtar. Po, lava ile. Se veç një porosi po ta lo. Kqyr për atë majmunin tem, apo mundesh me bo naj sen. Për gjithçka, unë jam këtu. U kry hoxhë. Thirri kur të lirona. Kqyr. Po gjithçka e aty. Po normal o mixha jem. I din ti këto rene. Urdhno, shoki. Qito, incizimin e plagosës ngasëm me më siguru. Kur dush, mujna mu taku. Wow, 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 gjigant je be, bo, bo, be. Po, a ishte qashtu qysh po flitet? Po, po, një qashtu. Okej, pritëm për pak, po të lajmëroj. Okej, shihemi. Zemra është e imtë, ama për ty kam me u bo i fort. Na dy zgjedhje tjetër nuk kem, veç nuk po muj me kuptu pse na i banën qëta. Po çka me i bo bre zemër? Veç me i myt. Jo, me myt jo, po dohet secilin me jav kallzu venin edhe fort bile. Ja, shto po. Ama një sen unë jam tu dyshu shumë. Çka është? S'po du me fol një herë, veç ta di shone që rast nuk e la pa i shku deri në fund. Ti veç më kallëzon një herë çka po të sillet nëpër kry. E tanaj ti veç nalesh edhe këqyr seri. Veç pak. Fita po më thirr. Ha Fit. Erdha. Haj. Hajde Leo, hajde. Urdhno. E njeri, njeri, incizimi u siguru, kur dush mune me shku me marrë. Veç mos të na heton vajza. Fido, graj drejt e të lëmë vajzën n'vikendicë, e mu afrom deri te shpia se kam i marrë edhe kerrin. E pse s'po nalesh n'vikendicë, ma vonë e marrim kerrin. Jo, zemër se po du me shku pak edhe deri te shpia edhe me ndru do llafe me të mitë. Aha, okej. Jepi, Fit. Motër, oj motër, po vjen nona e Erës. E çka po don ajo tash? Hasan, ka dalë më sukut. Qysh që don? Një tepsi mill ka ardhë me marrë pi shehrit. Mirëdita. Mirëdita. Kam ardhë me shnosh zemrën pak. Ndoshta nuk po ju pengoj. Kjo shpi, kurrë s'ja kam mshil derën kërkuj. Edhe hasmit, ja japëm gjithmonë një pikë ujë. Hajde, urdhno. Urdhno. Këtë rrugë veç unë nuk e kom bo si armik. Hajde, apo vjen mrena? Nuk po di a me hi mrena se nuk kom ardhë me nejtë. Mas pari, po du me ju uru që djali juj ka dalë prej spitalit, edhe uroj që kurrë kërkush mos me pas kësi rasti si ju që e patët në familje. Faleminderit. Unë, deri sot, e kom ul kryt para juve. Po... E sot, sot je ardhë me na kallzu ti neve, kush i ka nimu çikës tonë, ha? Ha? Mos u ngut, zotni, se qët ves e kishe pak të rëndë. Mirë o mos m'u ngut. Pak durim bre zotni, pak durim. Qyre zoj. Ke ardhë te spitali ti, e më, më ke lut me duru une, derisa të kryhet gjyqi. Ta kom dhanë besën për me duru. Ama, me ma rrotullu hesapin, me gjykata, me krejt. A është e preme n'besë kjo? Jo, zotri, une nuk të kom pre n'besë ty. Po ti, le që ma ki akuzu qikën teme për vrasje. Po ti, ki thonë edhe ku i ki marrë ato pare, që i bjen ki lujt me nderin tem, zotri. A ma e madhe është loja me nder, a me gjak, motër, që e të thonë? Oj zoj, a po na kallzon ti për çka je ardhë? Se kur vjen fjala për me mbrojt familjen tem, unë s'e nali gojën asnjëherë. E besa në koftë nevoja edhe naj sen tjetër. Zotri, Ju keni pas dhimbje, po edhe na kena pas dhimbje. Ju keni pas plagosje, po na kena pas njollosje. Tash cila o ma e keqe une nuk e di. Veç kom ardhë me ju tregu që vajza jeme është liru prej krejt gjykatave. Pa qysh krejt bre, qysh krejt, a di që sot ka pas edhe arrestime tjera. Po une bash për qëto kom ardhë. Edhe a dini kush është arrestu? Hm? Jo s'e dim valla. Është arrestu një shok i Leos, djalit juj. Cili shok? Nuk e di sakt cili. Po unë po ju lutna, Që mos m'i ngjitni fjalë çikës, se edhe ajo shumë është tu e përjetu randë këtë situatë. Motër, për përjetime mos na fol, se qat çikën tande unë qëtu në shpi tonën e kom prit si evladin tem. Po, edhe sot, sot m'ja lëndu zemrën qaq shumë a? Jo, zë, jo, ka dalë. Prit veç pak. Ti pak më herët mu më tha, po ngutesh, apo? Ama ti, ka ke ardhë me inati prej sherrit, e me ardhë m'u shprazë në oborr tem. Jo nuk po zbrazi mllef, po po e mbroj çikën teme, qashtu qysh po e mbroj edhe djalin e juj. Motër, e vluj edhe unë pak drith, ama diçka si shumë je tu na sulmu në oborr tonin, ama nuk e ki mirë. E për hatër do adeteve që i kemi na, këtu nuk po foli kurgjo. Po ti, a e ki pas mirë kur i thojshe vajzës teme vrasëse? Atje e kom pas mirë, jo veç une, po krejt, atje që tu ta kom mbrojt çikën tame. Po bre, po, a e dini çfarë gjendje u kthy ajo dje në banesë? A e dini çfarë gjendje? Keni hi n'gjynah me një me një vajzë të re. Qyre zoj çka po të tham? Nga mirë. Për sa jena hi n'gjynah, na i bojna në qafë tonë. Me rëndësi ti s'ki me pagu kurgja për gjynahet tona. Edhe unë po du me shtu diçka. Ti shlirë mundesh me e pyt çikën tande, a ka naj fjalë për neve? A i kemi bo na diçka? A çka ka bo me djalin tonë, valla aty na nuk e dimë. Kush ka drejt te ata dy, unë nuk e di. Djali juj e ka zgjedh rrugën e vet. A vajza jeme ka met pa rrugë. A po më dhem? Po, po më dhem. Shumë bile. Normal që dhem, se evlad e ki. Po ma s'shumti mu m'ka dhimt kur ma keni bo vajzën vrasëse. Po masi arrita me përjetu drejtësinë, po nina mirë shumë. Po gjyqin me juve ko me vazhdu. Ça me vazhdu me neve? Po zoj po. Se nuk është kollaj m'i përbi krejt ato fjalë që m'i keni thonë. Se sot unë kur po dal në rrugë, krejt po më kqyrin mu si me qenë unë naj katile. E çka po do me thonë me këto fjalë ti? Po ma s'shumti m'ka dhimt kur ma keni bo vajzën vrasëse. Po masi arrita me përjetu drejtësinë e me ju pa juve në sy, me ju thonë që na nuk jena kriminela, po nina mirë. Po gjyqin me juve ko me vazhdu. Çka me vazhdu me neve? Po zoj po, se nuk përbihen kollaj krejt qato fjalë që m'i keni thonë ju mu. Se unë sot, kur po dal në rrugë, krejt po më kqyrin si mu konë unë naj kriminele a naj katile a. E çka po do me thonë bre me këto? Po zotri, vetë gjykata e vendos drejtësinë. Ju më keni qujt vrasëse, unë nuk kom dalë vrasëse. Tash, atë përlymën e vajzës teme, në pas drejtësi, dikush duhet me pagu. Ty Zoj, ishalla të prin e mara. Shko edhe në gjyq speciales atje shko. Se mu nuk më lodh hiç për këtë punë. A more vesh? Mirë, shihemi në gjyq. Ditën e mirë. Hasan, ça i bje kjo punë? Kjo zoja, po don me nxerr pare, se i kena gjithë llafe. Pare? Kjo, është i qarë shije që në shah në veti nuk orë. Ka kjo një avokat që dy gurë bashku nuk i lenaj. Hallo. Hey. O, tu gjatë të o avokat Roni. Roni, Qysh je? Mirë me punë qështu. Fisin pak më herët kesh e vizitova. Ani mirë. Në të rinjë pak në plasë se i ban hajër. S'ka që më ka gabu. Po me kqyrë prej kondit të drejtësisë u bo shumë mirë për herë. Po, për ta mirë shumë. Ama dosja e fisit a shumë keq e myllë. Problem ka me pas minimi. E bllokume, the? Po dhe? Po nashta mundet mu gjetë çelësi na qysh. Betim, bonu konkret shoku jem. Çka e të Bashkëpunim, kurgjo hiç më shumë. Se ki për fisin e është mrena. S'ka ça bashkëpunimi. Unë jam avokat i di. Po mu kanë jashtë avokat, s'kisha fol me ty. Po ai bash që është mrena aty, e ka vlerën më të madhe. Betim, a e din që neve dyve janë tu na përcjellë. Kjo është shumë rrezik për ne. Mundet me na kushtu karrierën. Kur mushet llogaria, edhe që rrezikohet karriera, nuk paraqet me bo naj problem. Me kon ke folë kështu? Edhe te pe fisin? Jo, është një fis ma i madh. Ma herët fola me ta. Kush është ai? Nuk muj me vepru me sy mshel, nuk veproj me sy mshel asnjëherë. Fort i ru është sistemi ti. Me babën e fisit fola. Ai është n'Gjermani. Fort i ronë ish o burrë. Ekstrem. A ki farë plan? Sonte e kum lanë një darkë me prokurorin. Je i ftun edhe ti. E qëndisim planin. Shihemi. Jo. Mos i ardh puna me marrë pare prej axhës. Keq kena maru si shoqni. A bir, ça koke bo kaq nervoz? Ti thuna neve faleminderës që të ndreqëm me nusën se ke tu shku për lesh. Ti mos u mrrol hiç po kallxo çka ki. A mos e zateteni me nonën e Erës edhe ti? Nonën e Erës? Jo, se po është pse ça më vinë mua jo. Se ke qëtu më herët edhe na tha e kam nijet me ju padit. Se m'i keni ngjitë fjalë qikës teme, e qika jem nuk është fajtore. Padi? A një mërë se na dhanë hajrë me shku ka pak nëpër gjyqe? Ka dale me to, ka dale. A e dite kush arrestu tash? Po bre, e dita, një farë fisi. E njoh shumë mirë ato, shok e kom pas më herët. Valla, gruja na tha po unë s'i besova hiç. Non, s'është të më interesu njëherë ajo punë hiç. Po diçka tjetër ma ka djeg trunin sot. Çka është o biri jem? Qysh bre non mos me na kallzu punën e shtatzanisë? E di sa shumë më keni mërzit. O bir, ngo babën, nuk bën m'u mërzit shumë. Tek e funit qashtu u kanë e shkrume. Ka ven edhe për gajret, bile shumë. Duhet me thonë bile shyqyr që ka pshtu nusja. O bir, po ajo u kanë e rrezikume bre nonë me shku krejt. Po bre nonë, krejt p'i di unë ato. Po pse me majtë msheft? Qikjo është të majtë mu? Veç pse me majtë msheft? Na s'kena mujt me vendos kurgjo. Mjekët qështu kanë thonë. Edhe s'mujtëm me ndrru kurgjo. Cilët mjekë bre babë? Po kush po t'jau? Kush janë ata po me m'nalë mu me folë me babë, me nanë, me dajë? Mirë e kime duhe. Mirë. Po mos u bo nervoz. Se prej tute që po ju bëjmë keq, na nuk kena folë. Ti a po kujton që lehtë e kena pas na a? Që pak më herët, bashkë me Hasanin kem tu folë për qëtë punë. Oj nonë, jo me babën. Me mu u dasht me folë. Ose me Valzën. Me na kallzu edhe pikë. Po nuk na kanë lonë edhe me pas dasht, a merr vesh ti? Babë, unë e kom hup besimin juve. Thoni çka doni. Ama që kjo punë arsyetim nuk ka. Qyre djalë jem, mos fol pa lidhje se ti nuk e din çfarë situate jena konë. Njërën onë e kena pas mjek, njërën onë nonën e nusës. A pengon dojën ti? Jo, nuk pengoj. Se kur u dasht me fol, nuk e fol. Ani be dojën pe lo krejt. E Valza ku është? A e ka marrë vesh edhe ajo, a? A dhe qysh nuk e kishim marrë vesh na? Edhe të në t'ja bëj halal ashtu kur. Ulu, ulu, ej, ulu ka dole, ulu. Ja s'po mund në esh, Bob, se ti u dasht me më kallzu si burrat, e me më dhonë gajret i shumë mërzit bashk, e jo në me një udhëve. Nonë mos më hajde për masa monin ta kam. Po ky kryt e rrok gjithë e ka pas. Ty të ka go, dojës! Hajde shoq. Ku je kështu? Që e dola prej shpisë, po shkoj në Vikendicë. Okej, bjeri rrugës re, takona diku rrugës aty. U kry, shihemi pra. S'kisha dashtë me keqkuptu ftesën tem për takim. Jo, asnjëherë. Amo nuk e di çka muj me të nimu. Nëse më ke thirrë për valzën, atëherë veç muj me ju uru mi kalu sfidat sa ma lehtë. Jo për valzën, në herë tjetër. Sot jam këtu veç për ty. Nëse e ki për plagosjen, nuk e di a ke ni veç unë kom dalë komplet e pafajshme. Po, e nita në lajme. Më vjen mirë që nuk je thy. Ki hek, po ja ke dalë. Qaty e kuptova çka është me pas arsye me jetu. U munova edhe nuk u dorëzova. Arsye ke dashnia a diçka tjetër? Jo, jo. S'kom dashtë me ia lon vetit emrin vrasëse. Unë du me fol me ty. Ndash si gru, ndash si nonë. Rastet që i krijon jeta, nuk është mirë mi hup. Paj tash, edhe nëse hupin s'ki ça i bën. Edhe pse nuk e di për çka e ki fjalën. Për ty edhe për dikon që e don hala. Po nuk po ki guxim me pranu. S'ka lidhje a pranoj a jo. Kjo çka ka të bëjë me ty. Po pret me të thonë troç, apo s'po don me kuptu? Nganjëherë veç fjala e drejtë t'i çel sytë. Erë, unë po mundohna me i nimu çikës tem, se është tu shku drejt humbjes madhe në jetë. Edhe? Me të nimu ty, që je tu vujt për dikon. E paske marrë një detyrë shumë të rëndë. Nëse më nimon ti, besoj se kom me plotësu me shumë sukses. Mos harro Erë, se unë ndihmat i vlerësoj shumë. O ti je jeta jem, je, je, je shpirti jem. Më fal bebi jem që s'mujta me të përnjetë. Ky lëndim ka me ndiku edhe n'jetën tem komplet. E sidomos me disa persona. A Fito, a e more? Qe, këqyre. Shumë i ligi ish kallzu. Kjo, kjo. Sa që e morëm qafe dhe erën. Po, kryesore është ra e bërllok. More mu është më çudit pse s'ka kallzu kjo. Ku me ditë, babo, ajo ditë për ju është konë ditë e zezë, po apet du të me thonë, faleminderit që keni pshtu. Fit, që ma të qitë video? Po, edhe i punë duhet me ma kry ti mu. Hajde. Duhet me gjetë një mundësi diqysh edhe unë me shku me rrosë në burg. Në burg? Po, po. E ça me bo aty, o djalë? E, aty e di unë vetë ça bëj. Jo, babo. Ma mirë është me gjetë aty najkon mrenda. Ja, ja, ja. Jo, baba, jo. Vetë po du me ia lëshu sytë midis dy vetlave. Ec njeri shko në shpi, se ja bojnë aty qysh. Mos e qet në harresë, se tash unë mo nuk bona rahat. Okej, okej, qësaj dhe jena, shihmi. Hajde, ciao, Fit. Faleminderit. Hajde shkojna në banesë, s'ki nevojë me najtë më këtu. Jo, unë s'kam shka vi, po rri në shpi tem. Shka po fol bre çika ashtu? E banesa a kujna ku ka? Për banesë nuk e di unë, po unë po rri qëtu ku ma ka lanë babi, edhe po du me najtë vetë. Ti apet me ato budallakina tua, a? Nashti unë e kam budallakina, po me rëndësi është që unë nuk të kom majtë mshef kurgjo. Unë për të mirën tonë e kom pas. S'kom dash ty me t'i shtu dhimtën. Po përveç, unë e kom dash atë dhimje, edhe s'ke pas nevojë ma nalë. Nashti edhe kisha pas shumë ma lehtë për me kalu. Kom bo gjithçka veç ty me të mbrojtë. Cilën ke dash me ba? Për mu mbrojt, a mu më kontrollu? Nuk ka të keqe edhe me kontrollu fëmin tënd. Po veç une nuk mujta me kontrollu fëmin tem, se dikush tjetër kish vendos pa më vet mu. Ani, a s'po largohesh prej derës a? Mos s'po vjen ti, po vi unë mrena po hi. Jo, mam, thash që po du me najt vetën. Qështu po do me më largu prej vetës, a? Jo, veç nuk po du me konë si përpara. Mos m'u ni zoni jem edhe me konë kukull nëpër rrugë. Veç mos harro. Se bota është e rrumullakt çika jem. E di. Edhe shumë mirë që është ashtu. Okej. Po të lo m'u qetësu një herë. Loti yt peshon rëndë. Dhimbjen e humbjes fëmisë tonë, po du me kalu veç me ty.